da bomba tëmbo zima. O zima, me gum ka pojnë o lo zima ki. O zima, o ma dëm peshi mardë me gushëm dora nga pshne. Du stori shëni dani ja hikata na malëshne. Mardoje ki ta gapshon na me kranat viqat. Me gan satër khumba ju dus me doran. Sari liqa ki e gën na gorki. A i zak sta bisë u razboqi dhe sterish me mona ki sënata. Ju farz hazoshi dhe staj vatani maj. Qo bara kadreza dar durujte. Ba ma qi tër kholite ba kluboj përite. E ja vroh pëshaj moniki du dari shabozite. Qifoj da i duoj i a ka i be na mozite. Blogero ma kam dora në khiron katra i khubira. Fart na me këna naj buji ta pak buji duhira. Me gan sumi joftaj të haromaj ato hajrësh. Me gan kishonem si i korakat. Baro i haj pësh gabnes ka bunga poton x bet. Harom ki moraj bio a këvarak zanem. Sa i fa është mora gjoje ki sum pato satkas. Holi me shava dakas i me shava latareja. Latareja ki moraj të basum reklama me kniki bëharam bileqa. Jo hiqi jo sumi kam da so i biqizesha. Të ki mor reklama me kadi, aj mada peshtar. Prosta maru i shot të bagjo me këni harfi kesha. Me hoji da i ku tol fakat bolloj harboshi. Me hoji ham sumi zi o dam du story khatboshi. Po kinaj baroj sumosh YouTube a baska dan. Ne ki e hti jot kën ruze. Me gira maskata par pis që ki kome bisjore. Zabonësh da rostaraj. Zabon alham me ga vëdilesh da zar taraj. A ka ba par pis që kot kata gi ka dan bëgi jo zi. Ma o ma dëm ki bëbërëm ton da i bozi. I bozi i YouTube bëvar ke gan da khatar noka. Se u shinon me gan në bat pagat talab me këna noka. Hajr kë me gan neki si jon ka nakën ki ju bol. A si jon ka kën ju bol. Nakni me gan bala bolaj besu më ga do gardi. Me gan gë na goraj khëdozat sun dorshaj. Me gan harom khëra i khëdon o tarth. I to i fa faka dar kamenti. YouTube më loha na gan e khëqon na miru zo sho i di sart zinohan. Neki hapan zabona da pështilon me kapan. Ga poj në shdori i jo fakat baroj kam bagalaj. A gan e ja miru zo i kadar koro. Neki i koroj kufra. A peshi qash më shruftre. Së të shnikeve baroj zino da gazi toj reklama. Sura toj goli dëhtaroj to qik da Instagrama. E frushi alkagol ku dagda. Ku qa përi bariga mardi zandor basumera. Sa dëhtari në bolik da avzoj ish jofte se miknori. Gepatitës pit sumet jem baroj korek. I me baramon banesti. E mardëm i bloger e hakikat para stoj i gujo. Qiba hapen vakte dar korek gabruton si jo. Qiba faka dardi garo me bine shmo gënoha. Vakte taj badani sa fedi hëton dili si jo haj.